Gjumri i gjezakumbë, nirke e cnume. Unisitës në qorsin, zhëmë kësënin, Ruben Hëkverdian. Gjumri i gjezakumbë, hinë kagëki, konë nërën kjuna, të gherë pëtë firek në hëpes, zrohisun hinë, jerku harurutsun, jerku harurutsun. Pashtu në kanë gorë cënkesh, G-Tech Solutions. Dzerë biznesi hamash, VPF Mobile lavogun lutsun nere, gjumri ju. Këllë xavor hëvanavosh, Lentex SP. Zhëmënak në gënë hatelu, hejka kanë.